Mister Mi, as një kom, as një vend, nuk prosperon, nuk begator, nuk zhvillohet, në ras se nuk kujdeset kush për interesin kombëtar. Interesi kombëtar është ai interes që konvertohet në mirësi për çdo qytetar të atij vendi. Kurse sot interesi kombëtar i shqiptarëve i është besuar Beogradit, i është besuar kriminalit më të madh të luftës në Europë, Aleksandar Vučićit. Po po. Neoblokmenët, neoblokmenët në plaçkitje të pasurisë shqiptarve kanë tejkaluar me vjetra e vjetra herë bavallarët e tyre blokmen mizor. Kjo është, kemi 8 vite që endemi si shkretëtirë me dyrët e Europës të mbyllura. Kemi 8 vite. Kemi 8 vite. Që ne jo që secim drejt Europës, por përkundër azi, shojmë ndonjëherë drejt azisë.